Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 13. Pastaj ndodhi që Absalomi, biri Davidit, kishte një motër shumë të bukur që quhej Tamara. Por Amnoni, biri Davidit, u dashurua me të. Amnoni u dashurua me aq pasion me motrën e tij Tamara, Sarai Sëmur, sepse ajo ishte e virgjër. Dhe Amnonit i duke e vështirë t'i bënte gjë. Amnoni kishte një shok që quhej Jonadab, bir i Shimeaut, vëllai të Davidit. Jonadab ishte njëri shumë dinak. Ky i tha: "Pse o biri mbretit vazhdon të dobësohesh çdo ditë që kalon? Nuk dëshiron të më thuash?" Amoni ju përgjigj: "Kam rënë dashuri me Tamarën, motrën e vëllait tim Absalom." Atëherë Jonadabi i tha: "Rri në shtrat dhe bëj sikur je i smur. Kur të vijë tatë të të shikoj, thuaj: bëj të lutem që motra ime Tamara të vijë të më jap të ha dhe të përgatis ushqimin në praninë time, në mënyrë që unë ta shikoj dhe ta marr nga duart e saj." Kështu Amnoni ra në shtrat dhe ushtri i sëmur. Kur më vonë erdhi mbreti ta shikoi, Amnoni i tha: "Lër të lutem që motra ime Tamara të vijë dhe të më përgatisë një dy kuleç në praninë time. Kështu do të marr ushqim nga duart e saj." Atëherë Davidi dërgoi njëri në shtëpinë e Tamarës për t'i thënë: "Shko në shtëpinë e vëllait tënd Amnon dhe përgatiti diçka për të ngrënë." Tamara shkoi në shtëpinë e vëllait të saj Amnon, që rinte shtrirë në shtrat. Pastaj mori pak miell e brumosi, përgatiti disa kuleç para syve të tij dhe i poqi. Pastaj mori një enë me bisht dhe i derdhi kuleçët para tij. Por Amnoni nuk pranoi t'i hajë dhe tha: "Nxirni jashtë që këtej tër njerëzit." Tërsa ishin dolën jashtë. Atëherë Amnoni tha Tamarës: "Ma çoj ushqimin në dhomën time dhe do të marr nga duart e tua." Kështu Tamara i mori kuleçët që kishte përgatitur dhe i çoi në dhomën e Amnonit, vëllait të saj. Ndërsa po e jepte për të ngrënë, ai e kapi dhe i tha: "Eja, shtriu me mua motra ime." Ajo ju përgjigj: "Jo vëlla im, mos më poshtro kështu. Kjo nuk bëhet në Izrael. Mos kryej një poshtërsi të tillë." "Po un ku ta çoj trupin tim? Kurse ti do të konsiderohesh si keqbërës në Izrael. Tani të lutem, folni mbretit dhe ai nuk ka për të më refuzuar ndaj teje." Por ai nuk deshi ta dëgjoj atë, duke qenë më fort se ajo, e dhunoi dhe ra në shtrat me të. Pastaj Amnoni filloi ta urrej me urrëtie shumë të madhe, kështu që urrëtia që ndjente për të ishte më e madhe se dashuria me cilën e kishte dashuruar më parë. Kështu Amnoni tha: "Çohu, shko." Por ajo ju përgjigj: "Oh, jo. Dëmi që do të më bëje duke më përzën do të ishte më i madh se ai që më ke bërë deri tani." Por ai nuk deshi ta dëgjoj. Thiri pra shërbëtorin që ndihmonte dhe i tha: "Largoje këtë larg meje dhe mbyllë portën prapasaj." Ajo kishte veshur një tunik me mëng, sepse kështu visheshin vajzat e mbretit akoma të virgjëra. Kështu shërbëtori Amnonit e nxori jashtë dhe mbylli derën prapasaj. Tamara atëherë hodhi mbi kryet e saj, grisi tunikën me mëng që kishte veshur, vuri dorën mbi kokë dhe iku duke u luritur. Absalomi vëllai i tha: "Ndoshta vëllai yt Amnon ka qenë me ty. Tani për mua hesht. Motra ime, ai është të vëlla, mos e lësh vente për këtë." Kështu Tamara mbeti dëshpëruar në shtëpinë e Absalomit, vëllait të saj. Kur mbreti Davidi mësoi të gjitha këto, u zemërua shumë. Por Absalomi nuk i drejtoi asnjë fjalë Amnonit, as për të mirë, as për të keq, sepse urrente Amnonin se kishte poshtruar motrën e tij, Tamara. Dy vjet më vonë, kur Absalomi kishte qetësit e baktive në Baal Hatsroit, pranë Efraimit, ftoi të gjithë bijtë e mbretit. Absalomi shkoi të takohet me mbretin dhe i tha: "Shërbëtorit ka qethësit. Të lutem të vijë dhe mbreti me gjithë shërbëtorët e tij në shtëpinë e shërbëtorit tënd." Por mbreti tha Absalomit: "Jo, birim, nuk po vim tani të gjithë që të mos të rëndoj." Megjithëse i nguli këmbë, mbreti nuk deshte të shkonte, por i dha bekimin e tij. Atëherë Absalomi i tha: "Në rast se nuk do të vish ti, të lutem, lejo Amnonin, vëllain tim, të vi me ne." Mbreti u përgjigj: "Pse duhet të vi me ty?"
por Absalomi nguli këmbë aq shumë saqë Davidi lejoi të shkojnë bashkë me të Amnonin dhe gjithë bijtë e mbretit. Absalomi u kishte dhënë këtë urdhër për shërbëtorëve të tij duke u thënë: "Hap në syt, kur Amnoni të jetë derur nga dhera dhe unë t'ju them goditeni Amnonin, ju vriteni dhe mos keni frikë. A nuk jam unë që urdhëroi? Bëhuni trima dhe tregoni të fortë." Kështu shërbëtorët e Absalomit vepruan kundër Amnonit, ashtu si kishte urdhëruar Absalomi. Atëherë tërbijtë e mbretit u ngritën, hipën secili mbi moshkën e vet dhe u ambathën. Ndërsa ishte akoma rrugës, Davidi arriti ky lajm: Absalomi ka vrarë tërbijtë e mbretit dhe nuk ka shpëtuar asnjëri prej tyre. Atëherë mbreti u ngrit, krisi rrobat e tij dhe u shtri për tokë, dhe të gjithë shërbëtorët e tij rrinin rrotull me rrobat e grisura. Por Janodabi, bir i Shimehaut dhe vëllai Davidit, tha: "Të mos mendoj zotëria im që tërë të rinjt bijtë e mbretit u vran. Amnoni është i vetmi që vdiq." Me urdhër të Absalomit, kjo gjë u vendos që ditën që Amnoni poshtroi motrën e tij Tamara. Prandaj mbreti, zotëria im të mos i dhërohet duke menduar se të gjithë bijtë e mbretit kanë vdekur. Vetëm Amnoni ka vdekur. Dhe Absalomi ka ikur. Ndërka qëriu që bënd eroi ngriti sytë, shikoi dhe ja, një turme madhe njerëzish vinte nga rruga prapa tij nga ana e malit. Janodabi i tha mbretit: "Ja bijtë e mbretit që po vinë." Gjendja është pikërisht ashtu siç tha shërbëtori yt. Sa e mbaroi fjalën, arritën bijtë e mbretit, të cilët e ngritën zërin dhe filluan të qajnë. Edhe mbreti dhe të shërbëtorët e tij filluan të qajnë me të madhe. Absaloni kishte ikur dhe kishte shkuar në Taimaj, bir i Amihudit, mbret i Geshurit. Davidi mante zip çdo ditë për birin e tij. Kështu Absalomi ia mbathi dhe shkoi në Geshur, ku qëndroi 3 vjet. Mbreti David dëshironte të shkonte tek Absalomi, sepse ishte ngushëlluar tashmë nga vdekja e Amnonit. Kapitulli 14. Joabi, biri i Cyrjahut, vuri re që zemra e mbretit ishte e qetësuar për Absalomin. Kështu Joabi dërgoi dikën në Tekoa dhe solli qande një grua të urtë, së cilës i tha: "Bëj sikur mban zi dhe vish një palë rroba zije. Mos u lyej me vaj, por sillu si një grua që qan prej kohe një të vdekur." Shko pra tek mbreti dhe foli në këtë mënyrë. Dhe Joabi mësoi se ç'duhet të thoshte. Gruaja e Tekoas filloi të flasë me mbretin. U hodh me fytyrë për tokë, u përul dhe tha: "Ndihmo më mbret." Mbreti tha: "Çfarë ke?" Ajo përgjigj: "Mjerisht jam e ve dhe burri më ka vdekur." Shërbëtoria jote kishte dy djem, por këta patën një grindje midis tyre në ar, dhe meqense nuk ishte njëri tindante, njëri goditi tjetrin dhe e vrau. Tani tër fare fisit është ngritur kundër shërbëtorëve sate duke thënë: "Na dorëzo atë që vra vullan, që ta bëjmë të vdesë për jetën e vëllait që e ka vrarë dhe për të shfarosur edhe trashëgimtarin." Në këtë mënyrë do të shuhet e vetmja urë zjari që më ka mbetur dhe nuk kanë për t'i lënë burrit tim as emër as pasardhës mbi faqen e dheut. Mbreti i tha gruas: "Shko në shtëpinë tënde. Unë do t'i jap urdhërat për çështjen tënde." Gruaja e Tekoas i tha mbretit: "O mbret, zotëria im, faj të bjerë mbi mua dhe mbi shtëpinë e atit tim, por mbreti dhe froni ti jenë të pafaj." Mbreti tha: "Në qoftë se dikush të thotë diçka, sillet tek unë dhe ke për të parë që nuk do të bjerë më në qafë." Atëherë ajo tha: "Të mos haroj mbreti, të lutem, Zotin, Perëndin tënd, në mënyrë që akmarsi gjakut të mos vazhdoj të shkatroj dhe biri im të mos shfaroset." Ajo përgjigj: "Ashtu siç është e vërtetë që Zoti rron, biri tënd nuk do t'i bjerë në tokë asnjë fqime floku." Atëherë gruaja i tha: "Lejoje shërbëtorin tënd të thotë akoma një fjalë mbretit." Ajo përgjigj: "Thuaje pra." Gruaja ja rifilloi: "Pse ke menduar një ditë të tillë kundër popullit të Perëndis?" Duke folur në këtë mënyrë, në fakt mbreti është deri diku fajtor, sepse mbreti nuk e kthen atë që është në mërgim. Ne duhet të vdesim dhe jemi si ujët që derdhen mbi tokë, që nuk mund të mblidhet. Por Perëndia nuk të heq jetën,
por gjen mënyrën që ai, që është në mërgim, të mos qëndrojë larg tij. Dhe tani kam ardhur të flas për këtë gjë me mbretin, me zotrin tim, sepse populli më ka trembur. Dhe shërbëtoria jote ka thënë: "Dua të flas me mbretin." Ndoshta mbreti do të bëj atë që shërbëtoria e tij do t'i thotë. Mbreti do të dëgjojë shërbëtorin e tij dhe do ta çlirojë nga duart e atyre që duan të më heqin mua dhe birin tim nga trashëgimia e Perëndisë. Shërbëtoria jote thoshte: "O, fjalë mbretit e tim Zoti, më ngushëlloft, sepse mbreti Zotria im është si një angjëll i Perëndisë që di të dallojë të mirën dhe të keqen. Zoti Perëndia jot qoftë mbi ty." Mbreti u përgjigj dhe i tha gruas: "Të lutem, mos më fshi asgjë nga ato që do të pyes." Gruaja i tha: "Le të flas mbreti, Zotria im." Atëherë mbreti tha: "A nuk është ndoshta dora jo habit me ty në tërë këtë çështje?" Gruaja përgjigj: "Ashtu siç është e vërtetë që ti rono mbret, Zotria im, çështja është pak a shumë ashtu siç e ka thënë mbreti, Zotria im. Ka qenë në fakt shërbëtori yt Joab, ai që ka dhënë këto urdhëra dhe ka vënë tërë këto fjalë në gojën e shërbëtorit sate. Shërbëtori yt Joab e bëri këtë gjë për të sjellë një ndryshim në gjendjen e tanishme. Por Zotria im ka pa atë dituri të një angjëllit Perëndisë dhe për të kuptuar tërë ato që ndodhen mbi dhe." Atëherë mbreti i tha Joabit: "Ja, do të bëj pikërisht këtë. Shko pra dhe bëj që të kthehet i riu Absalom." Atëherë Joabi u shtrim me fytyrë për tokë, u porul dhe e bekoi mbretin. Pastaj Joabi tha: "Sot shërbëtorit kupton se ka gjetur hirin tënd o mbret, o im Zot, sepse mbreti bëri atë që shërbëtori kishte kërkuar." Kështu Joabi u ngrit dhe shkoi në Geshur dhe e solli Absalomin në Jeruzalem. Por mbreti i tha: "Të mblidhet në shtëpinë e tij dhe të mos e shoh fytyrën time." Kështu Absalomi u turosh në shtëpinë e tij dhe nuk e pa fytyrën e mbretit. Në të gjithë Izraelin nuk ishte njëri që të lavdëronte më tepër për bukurisë sa Absalomit. Nga ta bandë e këmbëve deri në majën e kokës nuk ishte asnjë të metë tek ai. Kur priste flokët dhe këtë e bënte çdo vit, sepse flokët i rëndonin shumë, ai i peshonte flokët e kokës së tij. Ato peshonin 200 sikla sipas masave të caktuara nga mbreti. Absalomit i lindën 3 djem dhe një vajzë e quajtur Tamara që ishte hishme. Absalomi banoi 2 vjet në Jeruzalem pa e parë fytyrën e mbretit. Pastaj Absalomi thiri Joabin për ta dërguar tek mbreti, por ai nuk deshi të vinte. E dërgoi të thërriste një herë të dytë, por ai nuk deshi të vinte. Atëherë Absalomi u tha shërbëtorëve të tij: "Ja ara e Joabit është pranë arës sime, dhe aty ka elbë, shkonit i vini zjarin." Kështu shërbëtorët e Absalomit i vunë zjarin arës. Atër Joabi u ngrit, shkoi në shtëpinë e Absalomit dhe i tha: "Pse shërbëtorët e tu i vunë zjarin arës sime?" Dhe Absalomi u përgjigj Joabit: "Unë të kisha dërguar fjalë, eja këtu që të kem mundësi të dërgoj tek mbreti për t'i thënë pse jam kthyer nga Geshuri. Do të keshe qenë më mirë për mua të mos kisha mbetur atje. Tani më lejo të shoh fytyrën e mbretit. Në rast se tek unë ka ndonjë pallësi, ai të shkaktoi vdekjen time." Joabi shkoi atëherë tek mbreti dhe ia tregoi çështjen. Ky thiri Absalomin që shkoi tek mbreti dhe ra përmbys me fytyrë për tokë përpara tij. Dhe mbreti e puthi Absalomin. Dëgjuat lexim nga libri i dytë i Samuelit, kapitujt 13 dhe 14.